Fakulteti i Mjekësisë në Universitetin e Hong Kongut thotë se provat gjenetike zbuluan se një burr 33-vjeçar, që u kthye në Hong Kong nga një udhtim në Spanjë në mes të gushtit, kishte një lloj tjetër të koronavirusit nga i me cilin ishte infektuar më parë në mars. Personi në fjalë kishte simptoma të lehta herën e parë dhe asnjë simptomë herën e dytë. Infekcionit i me i fundit u zbulua për mes kontrolit të testimit në aeroportin e Hong Kongut. Disa njëres mund të pyesin nëse do të jeni mund për gjithmon da i virusit pasi të shërojen. Nuk ka patu një përgjigjet qartë më parë, por tani është shumë e qartë. Pas infekcionit parë, gjithmonë ekziston një shansi dytë që të infektoheni. Ullumëtimi është pranuar nga revista së mundjet klinike infektive, por ende nuk është botuar dhe disa ekspert pavarur, po kërkojnë të bëhet kujdes dhe risa të jenë të disponueshme rezultatet e plota. Nëse njerëzit që kanë patur COVID-19 janë imun të infekcioneve të reja dhe përsa kozë gjatë këj imunitet, janë pytjet kryesore që kanë dikim në zhvillimin e vakcineve dhe vendimet në lidhje me këthimin në punë, shkolla dhe aktivitete shosherare. Of... Prandaj kemi ka shumë grupe kërkimore që gjurmojnë njerëzit duke matur antitrupat, duke o munduar të kuptojmë se sa s'gjatë mbrojtja imunitare, mbrojtja naturali imunitare dhe kjo duhet kuptohet pasi nuk është e njëjta me mbrojtjen imunitare që ofron një vaksinë. Edhe nëse dikush mund të infektohet për herë të dytë, nuk dihet nëse ata kanë ndonjë farë mbrojtje ndaj sëmundjeve serioze, sepse sistemi imunitar në përgjithësi mban mend si të prodhojë antitrupa kundër një virusi me të cilin është ndeshur më parë. Really like nuk është një lajm i keq. Aspekti shumë pozitiv është se ky person është rikthyer përsëri me një lloj të ndryshëm të koronavirusit dhe siç parashikuam, të gjithë shkencëtarët optimist, erën e dytë të infektimit nuk pati asnjë simptom. Pra personi nuk u sëmur dhe ky është një lajm mjaft i mirë. Do të kishte qenë lajm i keq nëse personi me infeksion do të ishte sëmurur. Kjo do të kishte qenë e tmerrshme. Profesore Marion Kupmans, Virologe në qëndër mjekësore Erasmus thotë se laboratori saj ka testuar dhe konfirmuar një tjetër rast të reinfektimit. The big question that is in people's minds is does this now mean that uh, Pyetja themelore uh, që është në mendjen e njerëzve është a do të thotë kjo se nuk ka imunitet ndaj këtij virusi? Nuk mendoj se është kështu. Mendoj se këto janë me të vërtetë përjashtime që duhen shikuar dhe studiuar për të kuptuar me të vërtetë spektrin e plot të këtij virusi dhe infeksioni. Mendoj se rastet e reinfektimit janë përjashtime. Virologja Kupman thot se pacienti që ata testuan ishte i moshuar dhe u beson se kishte simptomat forta të COVID-19 për shkak të një sëmundje ekzistuese që do të thot se sistemi i tij imunitar nuk ishte në gjendje të funksiononte në mënyrë efektive. Të dy virologët besojnë se shumica e rasteve të riinfektimit do të kalojnë pa simptoma ose me probleme të lehta.